dhe shpresoj shumë që ky vendim publikohet i plot, me qëllim që përgojimi i emrit tim prej një viti apo mos më shumë në media, të kuptohet e qartë cila ka qenë historia dhe nëse Etleda Çiftja është falsifikatore apo deklaruese e rrem e pasurive të paligjshme. Asnjëherë, që në fillim deri më tani, kam pasur dy kontrole dhe asnjëherë nuk kam pasur probleme me pasurinë. Ju falenderoj shumë, sincerisht. Falenderoj shumë avokatët e mi. Këtë nuk e them dot, Spaku ka bërë punën, por jam e bindur që kallëzuesit po. Nuk e duan dhe kjo do të vazhdoj më tej. Por Spaku ka bërë punën, ashtu e ka vlerësuar, e paraqitin gjykim dhe dhënia e drejtësisë është nga gjykata, nuk është nga prokuroria. Si konsideron ministrin e Çiftja hetimin e Spakut, që duhet gjatë fitore të kërkojë madje edhe dënimin tuaj dhe shkallën fajtore? Për këtë nuk dua të bëj koment. Spaku është një institucion i ri i drejtësisë dhe unë uroj shumë dhe shpresoj që ti përmbahet misionit të saj, sepse unë jam vetë pjesë e reformës në drejtësi me anë të institucioneve të vettingut dhe e dua shumë që reforma në drejtësi të jetë përpara, siç dhe dua që Spaku të jetë në objektivin e duhur për cilën u krijua. Por për rastin tim nuk kam koment, nuk vlerësoj dot prokurorin, pasi mendoj që gjukata e vlerësoj më së miri dhe ju ishit prezent dhe i dëgjuat. Me që se ju morët dy papajsi nga gjukata posaqme antikorupcion, gjukata vlerësoj dhe tha dhe nënvizoj termin veprime stimuluese. Tani që kanë kaluar vite gjatë ti procesi, jeni penduar ju për të veprime stimuluese që nuk u konsideruan as vepër penale dhe as kundra vajtje? Më vjen keq, nuk u bëj koment për këtë, mund shihni vendimin e gjukatës si e ka arsyetuar, sepse ne ishim të gjithë brenda në seancë. Unë dhe vetë duhet ta rilexoj edhe një herë arsyetimin e gjukatës, por nuk kam koment për këtë. Për të treguar sinqert. Ju falenderoj shumë për gjithë vëmendjen.